Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Në një postim në Instagram të personazhit të njohur të rjeteve sociale Alex Visha, ka publikuar një foto të nojësit së bashku me babain e tij, krahas të cilës shkruan: "Thuani mendimin tuaj." Në seksionin e komenteve ka shkuar edhe reperi Fero, cili ka lënë disa komente me shkronja veçmës dhe u ka lënë hapësirë fansave në dorë për interpretim. Përfundimi në të cilin kanë dalë pjesa më madhe tyre poshtë përndahet me shpejtësi në rrjetet sociale, duke nxjerrë në përfundim të kësaj fraze ofenduese.